Kosova e ka pjesën e vetë të historisë me korrupsion, nga ku zyrtarë të shumë të biznesmen të lidhur me ta kanë vjel taksat e qytetarve duke krijuar pasuri marramendese të cilën nuk e justifikojnë dot. Pasojat nga mos adresimi i këtyre problemeve të gjithë i dim. Rritën dërim për punët e njëjta, sepse shkolla prishet pas një viti, nga njëherë dorëzohet me defekte sepse zyrtari përgjegjës vendos me i mbyll sytë, ujë rrjedh, ngrohja nuk punon e çatia pikon. Njëjtë sikur asfalti bëhet me gropa pas një dimri, apo e merë vërshimi nga reshit. Bëhet kështu sepse kualiteti për të cilën ka paguar qytetari me taksat e ti është kompromituar duke kaluar në gjepat e zyrtarëve e të biznesit. Kemi pasturin paligjshëm, sepse burimi kryesor i pasurimit të pajustifikuar e të paligjshëm është pikrisht përmes kontratave të korruptuara. Dhe favorizim i bizneseve të lidhura me zyrtarë e pushtetarë të caktuar, ku kemi pasur biznese të oborrit qeveritarë.